Nga strukturat e seksionit për hetimin e narkotikve dhe traficjeve në drejtorin vendore të policisë shkoder, në bashkëpunim edhe me prokurin e rejthit gjytsor shkoder dhe drejtorisë e forcës e posaqme operacionale në drejtorin e përgjishme të policisë e shtetit, pas një punë të mirë fil të operative policore të ndjekur me metoda speciale të hetimit në lidhje me një grup kriminal që ka lidhje me organizimin, financimin dhe transportimin me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Në qarkun e shkodrës u finalizua me sukses operacioni policor segmenti dhe u arrestuan në flagrant shtetasit në më 25 vjeq banuës në fshatin Baks Shkodr, dë dë 21 vjeq banuës në fshatin Nel Shkodr, jë në 34 vjeq banuës në fshatin Gomsice dhe atë 24 vjeç banues në fshatin Gomsiçe. Arrestimi i shtetasve të mësi për mube më pasi në aksin rrugor Le Shkodër, gjatë veprimeve hetimore, në automjetin tip Audi i paudi, parkuar në afërsi të një karburanti, brenda të cilit u gjet një sasi lëndë dyshuar narkotike marijuan, e cila rezultoi me pesh 100 kg e 67 g. Në vijim të hetimeve në banesën e vjetër të shtetasit DD, është gjetur edhe një sasi lëndë dyshuar narkotike me pesh 222 g lëndë dyshuar kanabis sativa. Gjatë këti operacioni janë sekuestruar në cilësin e proves materiale, 100 kg 289 g lëndë dhe dyshuar narkotike marion, 2 automjete dhe 4 telefon celular. Si pas policis, bëhet e ditur se po vion operacioni për kapjene personave të tjertë të implikuar në këto aktivitet kriminal dhe destinacionin për të kësa linje trafiku të drogës. Materialet ju referuen për pranë pra në gjukatës e shkallës e parë në shkodër për vej penale atë të prolimit të shqitjes e narkotikve e kryer në bashkëpunim.